Ja, schick schack, schüttet mir Pferd nach Finja, schick schack. Heide na fix, dass er. Ach, guck hier, Gott, das Finja so, du. Heide na fix. Heide na fix, so. Oh, mein Sohn, ich schwöre dir. Hat er aus na Finja ein Leif? Guck, guck, aber mir hitt ja te, ja. Du schmeckt er ja? Tschüss. Ja, ich schwöre da mal aus Leif. Ja, ja, hope, Kate. Ma mirë le TikTokin këtë. O, shoki më gjyë zotë të dashë me qëtë në gëzim. A të sa të ka shuajt e majtë sora? Mua. Pa shakurohen, se me foto në sfa në shkojnë atë jadin. Edhe kjo. A i ti shqiptare. Qa po më shemë në këshu. Ja se di, se kom... Se kom një. Sa po më gjuhët zemë e lojtë, a? A, ba, ba, që po më gjuhët zemë, thu ti, jëmë konë në karusel malit. E, përisha dhe flizurin. Nëse, e... Jo, ma falemi dire. Që është një ami që përisha flizurin e kini primajsojnë. Plonëse. A? Që këmë rrë duhanin. Pëmaraj hem koqak. Tore të pitë tash. Jo, hem koqak, hem pëmaraj, të dytë. E hem për bleqë, që hem për mara, hem për pi. Sa kështë të të ngu, që për du. Ja, jëmë bërë për zëtëm, si me për himpanjë dhe me dalë, për shababën. Hajde, këna me lutë, nja me dinime, më shtimu ula për lajtë. Gudu, gudu, guys! Gudu, gudu! Luli! Luli! Kushtë nguli! Luli, jam në edhije, sel, falemenderit. Vilda, falemenderit. Masur e dishta me të vetë i shka po harrova. Harrova. Shpiona. Dësa po du me të vetë edhe po harraj bi. U, po për një me e konë të ashtë në Gjermani. Po, jam konë. Të motra, pa nëse ti e le e konë larkë. Po, pa të larkë, jam konë nga 2 ura 3. Qysh 2 ura 3? Jam konë nga 2 ura 3 Mainheimit. Aha, sa kënajt? Qyqja, unë e qyqja dhe dorë. Po, kom nejt nga 3 javë. Një javë kom nejt në Zvicër, 2 javë në Gjermani. Po, këpo të rejnë matë në Gjermani? Dhe të në Asburg. A, oke, të në kam lënë. Kujna pi fizdan që këpë pasha Allah. Mi u kalëzut i shkasha i këmë bënë një unit prom. A i më konë prom live? Jo, si më konë laj, pra. Ton ditës, a, ditën atash nuk e di kër më konë laj. Kër të kanë këthë kytë, po ma banë, fik, po fislojnë, dhe thash. Kër nga pi fislojnë, thash në nësë tonë, thash në nësë, po të ashe kërku që tu. Thash më spëshe në në tonë që tu. Hes, thash se qështu qështu të po të bëjë. Hes, thash më spithajnë kom të tua. Ma të sërë rikë i djani. A, ku ka hargjit që kënë. Zbën mjallon gjithë kujnë, ma sërë unë jë me keqë, apo kuptan? Shumë e keqë jam. Zbën mëre, unë e sjallon kërkujnë a iqë. Jojo, për më ngucë adinë se këmë tashën në nëse, tashën në vjetë i kamë, apo kuptan? A më sjallon dikujnë me lujtë, më falë shprej, kuqëve më. Apo kuptan? Ida, mirë. Mirë ja banë. Që në përë në gjithë e këna patë me lujtë dikush me nja, apo kuptan? Po sjallon kërkujnë lujtë qëka jam, apo kushën këta me lujtë me mu, ka zëmë ti mu. Rishë falim dhe. Ju vishë ato po kërkush s'ka nevoj me lujtë me ku. Masurë, e me të shpirë të panë, gjyshe me kalonë që të fjallë. Falëshim për para pleshtë, falëshim, kush ma danë qiken, do të vjendë të ma cokatë dyrën. Apo këptanë? Se qike e me se ljubë kërkoni, që aty du të me majtë 100 vjetë, sa të ka e me gjallë. E me në qike ka dhe ka që, apo këptanë? Apo këptanë? E.
E falëshëm të lecë shtu. Në Ne, kërë se s'kam një tash. që... Kërë s'kam një qi, kam e shku me lipë dhëndrën. A, që shtu, Burin. ha, që sa mirë. Ju pa Diga fashën, adin për para fashën. Ku kemi e të shpi dhe babe, sa adin? Shpi dhe rabe. Kështë me dhe mekë s'po t'lip kur kur bëjt. S'po du me fojnë që ta është adin do fjallë me thonë. Po... Kina po do Hajte bëhet mirë, o jo ishe. Rëna? Bëhet mirë. Amin. E prisha dërë që të fizurë e prisha, kejt për malësore se ma prishin. Ku taksirati ka që të unë me ma prish fizurë e sënë të? Jo, në vistas që shi e vesh është të shkën më zika. Se dhe unë e jo, kam një fustan që shtë të manë. Unë që sa s'kom kësy, bilem këm harru dhe vetë këm harru kër këm kësy mas parë ti, mas mërëm ti, kër këm bleq atë fistan. Po të në din të ashtë hajtë, mas i pas ka këtë datë lindja dhe të ashtë për më shajtë. Ndështë edhe vedhe për që i ka din, po bashkë atë ditë i më smu atë din dhe smujta. Dika ndo falemderë. E ti ja falemderë. Dhe smujta dhe e lashë kështot. A disim konë heqë mirë, vëlla. Pse? Po të din masurë të ashtë, pse? Të dyjnë të në. Edhe të ka rësi një. Atë mi të dëshmija, atë ka. Po du me të kalëzua, po ljam të ashtë, po du me forë. A, mund kjesë e vitaminës. A, mund kjesë e vitaminës. Më jo që atë që po të mirë. Gjigam të këtë mirë. Jo, po të mirë, bëll, po e shala bota për atë mirë. O bro, o ku shë për kjo që po gjunë? Mos gjurëve zotë i dash bre që atë në këzim, se për një me e hargjë vipi, ku shukë vipi, vip, zotë i dash bre qitë vlavjevi busu hargjit. Më ishë me shku me avjellë më rrëjësës kësaj, na, me ma pru, kështë në hangen së pëmish. Bolle në kam tash, se më rrëjësa këna prej. Plakën e këni preja? Që ka pjellë Morica, ka pjellë Morica. Ju, bolla. E kush, që shikajmë që ajo që ka pjellë? Bolla. Bolla. E që ajo që u linë që ta që ato keni përja? Ju, Morica. E që shikajmë që ajo që u linë? Që që kina lobre, zime ka njëm konë lajvje për të lojemi. A, është djala qik? A, uko një hollë ju një atë ka që lutë, na e kina lo shuki. Po, shuki. E po, shuki e kina lo se edhe femen. A, femen ku ka ku? Po, femen.